Kemi interes t'i shërbejmë publikut dhe të shërbejmë njerëzve nëpërmjet prodhimit të ideve edhe alternative të reja për punësim kryesisht. Po edhe ideve të reja për ta shndërru totalisht sistemin e ndihmës edhe asistencës sociale si një sistem i cili të ketë në themel edhe vlerë kryesore punësimin social se sa ndihmën sociale. Se besojmë se kjo ndihmë sociale prodhon dembelizëm social. Kurse punësimi social minimumi herë heq dembelizmin edhe heq përfitimin e padrejtë të atyre njerëzve që janë të aftë fizikisht për të punu, po marrin cyl ato lek edhe nuk ja marrin shtetit ma, se kështu jemi menu ne, se kështu kemi menu tanë kohën, jemi eduku se po ja marrim shtetit. Faktikisht na e marrin neve, neve që punojmë ditë për ditë, se ne i paguajmë taksa, edhe shteti shpërndan ato taksa te ndihma sociale. Ndihmë mund të marrin invalidët, edhe ato nëse kanë mundësi me punu, nuk kanë pse marrin ndihmë, po mund të marrin një mbështetje plus pagën për atë punë apo për atë shërbim që i ofrojnë publikut apo komunitetit ose komunës ose lagjes ku punojnë ose asaj ndërmarrje. Po hozim na këtë punën sociale, është mirë puna. Po po hozim edhe shumë probleme në lidhje me korrupsionin sa i përket programeve të nxitjes punësimit, është krejt mirë, sepse ne e dimë se shteti ka një fond të përvitshëm prej minimumi 20 milion dollar, ose 20 milion dollar do 20 milion euro shkon, vit për vit, që është shpërndan këtyre kompanive të mëdha, kryesisht bizneseve fason, po edhe bizneseve tjera, ju jeni bregdetit, unë e di se në bregdet për shembull kryesisht janë këto kompanitë e përpunimit të peshkut, sardeleve e tjera tjera, peshkut vogël ose të konservimit të peshkut. Ato vijnë me shfrytëzu krahun e punës, edhe bravo se fundi fundit kjo është tregu, kjo është ekonomia e tregut. Po ato nuk kanë pse të ndihmohen më tepër. Nuk kanë pse të motivohen më tepër sepse ato tashmë kanë ardhur në Shqipëri sepse kanë një interes ekonomik. Cili është interesi ekonomik? Krahu i lirë i punës. Gjithë këto fonde, nëse shpërndahen në favor të rive, sipërmarrësve të ri, sipërmarrësve që janë familjar po kanë interes me zmadhu biznesin e tyre, sipërmarrësit i cili është i vetëpunësuar, sepse sipërmarrës është nuk është vetëm term, është filozofi. Se ne me atë edukatën 5 vjeçare, po edhe në këtë kaosin e rrëmujën e vlerave të antivlerave këto 22 vite, minimumi i shohim sipërmarrësit, ato biznesmen, me fjalën biznesmen, i shohim si kapitalistë që shfrytëzojnë njerëzit e shfrytëzojnë gjithkënd, ato që janë me shumë fuoristrada, me shumë vila, me miredina, me luks e tjera tjera. Edhe nuk i konceptojmë si një person që ka marrë përsipër përgjegjësi. Edhe kryesisht përgjegjësinë e prodhimit të vendeve të punës, se kjo është përgjegjësia më e madhe. Edhe një i vetëpunësuar, edhe ai llustraxhiu që llustron këpucët atje në trotuar, edhe ai është një sipërmarrës, ka marrë përsipër që mos të jetë ma dembel, edhe mos të jetë tagër i atij sistemit të ndihmës sociale, sikur i thamë se prodhon vetëm dembelizëm, edhe prodhon vetëm qylaxhi, po prodhon njerëz që punojnë. Po patëm sa më shumë punëtorë, sa më shumë njerëz që punojnë, nuk kemi dembelizëm dhe kemi përparim. Familjeve edhe gjithë shoqërisë me atë që ne kemi mundësi për ta ofruar si kontribut pozitiv, si energji pozitive në jetën sociale të vendit pikë së pari. Pastaj kemi menduar se këto energji tona mund të jenë me vlerë shumëfishe nëse ne i investojmë edhe politikisht në idea alternativa politike. Kjo që sapo ju thash më përpara, kjo është një ide që ne kemi në platformën politike të Lëvizjes Shqipëria e Re, domethënë, ta shndërrojmë krejt totalisht Ministrinë e Punës si një ministri me të vërtetë të punës, jo të papunës, jo ministri të dembelave, dembelizmit, po ministri të njerëzve që punojnë. Se deri tash parimisht, të gjitha investimet, qoftë edhe jo vetëm të burimeve njerëzore, po edhe financiare, i ka pas një ministri tjetër. Kush ishte prioritet i kësaj qeverie që është tani? Ne besojmë se do kemi bashkëpunim të vazhdueshëm edhe shumë të frytshëm. Tashi neve na intereson të fokusohemi te ato projekte apo te ato investime që mund të jenë mikro, mund të jenë të vogla, të cilat do krijonin rrjetin e gjithë atyre njerëzve që do përbanin gjithë atë filozofinë e sipërmarrjes apo të marrjes përsipër të prodhimit të vendeve të punës. Në mënyrë që këto 8 vitet e ardhshme të mos përfitojnë vetëm ato firmat e mëdha që ndërtojnë një rrugë të madhe apo bëjnë një tunel, po të përfitojnë sa më shumë njerëz të thjeshtë dhe sa më shumë njerëz që janë pa punë, po duhet të jenë me punë apo duhet të jenë të punësuar. Sepse kështu besojmë se eliminon edhe problemet sociale. Jo vetëm ekonomia ka lidhje shumë me me, me jetën sociale të vendit. Nëse një njeri është pa punë, atëherë ka probleme sociale, ka grindje në familje, ka konflikte etj etj. Nëse është me punë, atëherë ka një farë baze apo një farë sigurie ekonomike mbi të cilën mund të ndërtojë mirëqenie sociale. Po mirëqenie pa punë nuk ka. Kjo ishte institucioni numër 1, do Ministria e Punës, po kemi shumë ide të tjera. Hap pas hapi pastaj do i trajtojmë bashkarisht dhe do marrim edhe idetë tuaja dhe t'i pasqyrojmë pastaj në platformën politike të Shqipërisë Re. Ministria tjetër është Ministria e Rinisë, Ministria e Kulturës dhe Turizmit. Se ne kryesisht bashkëpunojmë me të rinjtë, edhe jemi vetë të ri, pretendojmë vetë jemi të ri, po nuk i përjashtojmë moshat e tjera, bile synojmë bashkëpunojmë me të gjitha moshat, edhe të vlerësojmë kontributin e të gjitha moshave, po kryesisht ne besojmë se rinia është më e motivuar, është plot me energji, edhe është më dinamike, në mënyrë që pastaj të, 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 ta çojë përpara vendin edhe të arrijë atë që ne synojmë, mirëqenien, mirëqenien e gjithë njerëzve, mirëqenien e gjitha gjitha familjeve. Mirëpo, çfarë është bërë drejt tash për rininë, çfarë është bërë kjo nga kjo ministri? Shumë pak është bërë. Ministria e Rinisë, Kulturës, Rinisë, Sportit dhe Kulturës dhe Turizmit është fokusuar kryesisht te disa aktivitete kulturore, sidomos kur ka raste si këto të tanishmet, festa të mëdha, Mirëpo Ministria e Kulturës është ajo ministri e cila duhet të orientojë politikat e zhvillimit të kulturës, jo thjesht të merret me organizimin apo menaxhimin e eventeve të caktuara. Po ashtu është ajo ministri e cila duhet të merret me përcaktimin edhe orientimin e politikave të zhvillimit të turizmit, po jo thjesht vetëm të kontrollojë yjet e hoteleve, a janë me 3 yje apo me 4 yje apo me 5 yje apo i meritojnë ata yje apo s'i meritojnë etj etj. Është barabar sikur ai fenomeni i Inspektoratit të Punës te Ministria e Punës. Dhe nëse një ministër thjesht e mendon veten si një xhandar në krye të asaj ministrie, ai s'ka arritur asgjë. Nëse është një vizionar në krye të asaj ministrie apo të atij institucioni, atëherë po ka arritur shumë gjë, shumë gjëra dhe shumë çka, sepse duke qenë një vizionar, jo thjesht orienton, ë, po edhe nxit, edhe motivon bashkëpunëtorët e tij, motivon edhe publikun për t'u vu në dispozicion të përmbushjes apo të plotësimit të atij vizioni dhe të, të atij misioni. Kemi edhe ide të tjera të reja, po bashkarisht pastaj do të diskutojmë hap pas hapi, pak nga pak. Këtu të pranishëm bashkë me mua, unë jam Edmond Vlashi, kryetar i Lëvizjes Shqipëria e Re. Bashkë me mua është edhe Vullneti, Vullnet Domi, nënkryetar i Lëvizjes Shqipëria e Re. Para se sa të them për Vullnetin, do të them për Borën e cila drejton degën e e Durrësit edhe koordinon gjithë punën me zyrën e Durrësit. Është një njeri aktiv, sikurse e njihni edhe ju vetë, shumë impulsiv, po këto impulse ne i cilësojmë si diçka shumë pozitive, sepse fundi i fundit neve na duhet të jemi impulsiv dhe energjik dhe dinamik, sepse nuk është thjesht vetëm emri Lëvizja Shqipëria e Re. Vetë fjala lëvizje do të thotë se duhet të jemi tanë kohën në lëvizje, po edhe e re është ë diçka që na duhet tani më. Shumë njerëz edhe shumë lëvizje politike apo parti politike pretendojnë të jenë të ri, por ne pikë së pari synojmë të jemi të ri në bindje edhe të ri në zemër, edhe në shpirt, pastaj edhe në mendje, edhe po ashtu rrjedhimisht edhe në veprime, edhe në komunikim me njerëzit. Krahas Vullnetit kemi Vilmën, Vilma Kërçiku, e cila, e cila është nënkryetare e Lëvizjes Shqipëria e Re dhe drejtuese e forumit të të rinjve të Lëvizjes Shqipëria e Re. Hana na ndihmon shumë në disa institucione, jo vetëm të Lëvizjes Shqipëria e Re, po edhe te Fondacioni Banka e Ideve, të cilën ne kemi partner dhe kemi shumë bashkëpunim me të. Është edhe doktor Adili, përfaqësues i shqiptarëve të Maqedonisë me neve. Ju falënderojmë gjithëve që jeni këtu. Do shfrytëzojmë kohën duke pi diçka, thjesht edhe duke komuniku pastaj bashkarisht, pak e nga pak, edhe duke mos pretendu që ta shterrojmë këtu komunikimin dhe bashkëpunimin tonë, po ta vazhdojmë më tej, ditë për ditë, deri në zgjedhje edhe përtej zgjedhjeve, edhe kur ne besoj se do të kemi marrë besimin e publikut për t'i drejtuar këto dy institucione, ndoshta edhe institucione të tjera. Ju faleminderit.